Kur vdiš, baba, vdiš in pje se imja. Ti špake edhe nana, e pak edhe motra me të. Vdishën këmishat e ti, vdishën rroga ime e fundit në xhepin e djathtë. Vdish ditë e bekuar, vdishën në kërkim faljet, shuplakat e forta, dëshirat që i pata, andrat që si pata. Vdish pazari mëngjesit, edhe krejt mëngjesi vdishat e ditë. Kur vdish baba, ka vdek edhe një lisë diku në malin e shenjtë. Ka vdek një mirë, një mirësi, një përallë që nuk u tregua ma. Ka vdek trupi që jeta nuk i dha gjë prej gjëje, se nuk quhet jetë, kur çdo 5 vjetë fatkeqësia gjen paqen e saj mbi ty. Kur vdish baba, vdishet cop-cop në të pihun e banjos. U zvarita deri te rubineti për të larë fytyr, për të parë vdekjen time, për të haruar se trupi po vdiste po të njëjtën ditë. Kur vdish baba, kush nuk u kfill në shtëpin time. Vdish sënka e fundit, vdish një bursë studimi për Amerikë. Vdish edhe diploma e shkollës, që sot s'është as leckë. Vdishën burrat e dobët e kësaj bote. Vdishën gratë, të cileve natyra u dha shkelma shpesh e më shpesh. Vdish me babën edhe lumturia ime. Vdishën detet, ku dikur futat trupin tim të pakohë. Vdishën fushat ku jam rriti gëzuar. Vdish i dashuri imi haruar. Vdish gruaja ime që nuk do të ekzistoj kur. Me vdekjen e babës, ka vdek një copë imja e vjetër. Me babën, ka vdekur edhe e bukura. Kompleti librave të Azdrenit dhe Kapitali Marksit. Kur vdish baba, e ndjeva pickimin e shpirt dhe shtrëngimin e Zotit. I pash para meja ata që nuk janë të bukur sa i, se s'kush nuk është me i bukur se bukuria hynore e babës. Se krejt patën jetën e mirë, por jo e imi babë, se shumica morën për qafime, kura i derdi lotë, se fati ka shëtitur në qytet këmë zbathur, po babën tim nuk këta kojë do të sokasheve. Kur vdish baba, zanat e bardha me janë këthyër në gjarë për të sijet gjatë. Kur vdish baba, krejto rëndit e shtëpi si kam rotullu e nuk e kam gjetë. Mor avion, e asë në shtetin tjetër për të nuk ish vend. I mblodha drumcët e mërzis dhe i kapa bashk, i përthekova. Kur vdish baba, ka vdekur edhe një perëndi diku lartë që u lotë si jetuari. Ka vdekur një erës që ditët e mira i patit porositura. Kanë vdekur shokët e ti, shoqet, kanë vdekur të afërmit që nuk janë kur të tilë. Kur vdish baba, u ula buzlumit e lotëve të mi, dhe qava.